Ja dhe bleta shqiptare këtu, ja. Zanati i ri këtu, apo jo? Po. Profesion? Qështu odi? Ka frikë shqiptari na bleta? Jo. Jo. Nuk ka. Ma shumë trim bak. Po, po kur quen, kështu si po quen tani? A, ty? Au. Si ta shofësh? Po t'gjoj au, au, këtu afer unë. Nuk e pa afrot thumi. Si ta shofësh, pa pe kek, tute në limonat. Moj, këto për rikën gati, moj. Ati ke, i ke a 10 ushtarë aty për parat. Ku janë ushtarët? E që nësi ushtarë grek, moj. Ta së të ndakën, moj. Po, si të shkojnë te, moj. Moj, për nduket nga për hynë tu, moj. Nuk të ju, moj. Po, si më në rëndë që së duhet, moj. E, pa, ti janë i të hitë për të lonë. Ha, pa, pa, pa. Moj. Do durojnë tani këto këtu, shu që së duhet i. Ta bëjmë ala shqiptarë shpetë shpetë, ta bëjmë shune. Shqiptarë një zonë i gjëfilinë. A në pa të shofë mire këshune. Hap! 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 Shpes, shpes, shpes e da plasi. Au! Ndukët zja kala. U mu qunë mu të me. Shiko pa. Moj, që shu shu shu. Dalja me stujtë me. Shu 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 shu. A, a, a. Moj, ore pa. Shu shu, në zhefën të nikdo. Moj, bërë qëtë. Moj. Dale me. Moj, moj, pa. Ata, ta, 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 ta. Aaaa. Ndukës e akala. Edhe qik. Po e gjoj zhëzhë këtu unë po. A, o, mund gjitë të durët. Mund gjitë, moj. Unë që venë këtu, moj. Aaaa. O, ta lerof ta. Aaaa. Ata lerof. O, u qunë tjerat, moj. U qunë tjerat, moj, që u qofë pëndia meni mrapa këtu. Aaaa. Aaaa. Ata, moj! Ata, tu ti, moj! Haj, tu dhash! Po, si qova ty ta një unë! Haj, tu me, haj dhe këtu me, hajti! Haj, tu me, mi ka ndemë, që për nëshë jeti me, na, na këtu, tu të di me! Sa, pëse! A, të kapën ty, moj! Pa, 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 ku, ku, ku! Ku! Aaaa!